Shikues në video im transmetimin me zëra të tjerë. Një tjetër personalitet që vjen nga fusha e medias, gjithashtu me ndikim në opinionin publik, kishte sot dy fjalë pas shembjes së teatrit kombëtar. E kam fjalën për drejtuesin e emisionit Opinion, zotin Blendi Fevziu, i cili na bashkohet në këtë transmetim të drejtë për drejtë për të ndarë me ne qëndrimet edhe fjalët e tij pas këtij akti. Besoj se edhe kujtesa historike e zotit Fevziu është e lidhur me atë ndërtesë dhe jo vetëm. Mirëmbrëma dhe mirë se vini. Mirëmbrëma. Zoti Fevziu, dy fjalë për teatrin kombëtar, thoshit ju ndër të tjera, megjithatë unë do doja t'i dëgjoja të artikuluara dy qëndrimet edhe pikëvështrimet tuaja pas shembjes së asaj godine për cilën u luftua për rreth 2 vite intensivisht. Un kam sqaruar që bëhet fjalë për dy gjëra të ndryshme, pra çështja e teatrit lidhet sa me pjesën e trashëgimisë kulturore, aq edhe me pjesën procedurale, po e quaj edhe ligjore të saj. Pra pjesën procedurale dhe ligjore unë nuk po jap koment, nuk dua ta komentoj, për momentin nuk është se hyn, natyrisht nuk e njoh aq mirë dhe nuk është se e kam investiguar. Për sa i përket pjesës trashëgimisë kulturore, unë kam insistuar në faktin që ajo godin në gjykimin tim, dhe ky është gjithmonë mendimi im personal, nuk ka qenë, nuk i përmbushte kushtet për të qenë godin në një teatri kombëtar, por kjo nuk do të thoshte që pikërisht aty duhet të shëmbe kjo godin për ndërtuar një teatër të ri kombëtar. Pra thënë ndryshe, unë doja të ndaja godinën nga teatri kombëtar. Sot nuk është shëmbur teatri kombëtar, sot është shëmbur godina e teatrit kombëtar. Teatri kombëtar mund mbledhi plaçkat, mund shkojë në një vend tjetër, në një godin tjetër, në një sallë tjetër, ndoshta dhe më të mirë dhe më moderne, por kjo cenon godinën. Godina në vetvete është ndërtuar në vitet 38-40, në fakt në 38 nuk planifikua, ka qenë një godinë ndërtuar si qendër kulturore ose ne i themi rrethi kulturor Skënderbeg e quajtën italianët. Në atë ka pasur teatr, ka pasur kinema, ka pasur qendra studimeve shqiptare, ka pasur dy bare, dy restorante, një pishinë, pra ka qenë qendra kulturore e rëndësishme e Tiranës në vitet 40-44, në vitet 45 është përdorur për evente politike, përfshirë gjyqin special të kohës komunizmit, i cili mori dënoi një pjesë madhe të pionerëve të pavarësisë dhe të elitës të asaj kohe, ndërkohë që pas vitit 1945 ka qenë teatri popullor dhe pas teatri kombëtar. Godina nuk i plotëson të kushtet për teatr, por ajo mund të ruaj të rinovoj. Pra unë nuk kam qenë që e të mbetej teatr, por kam qenë që Godina në vetë vetët mund të mbetej muze, mund të restauroj, pra mund të kishte një destinacion tjetër. Është pjesë ansamblit historik që lidhet me ndërtimet e arkitekturës racionaliste italiane dhe bashkë me Godina dhe tjera. Problemi kryesor për cilin unë insistoj është që ne sot kemi humbur një godinë, natyrisht ka humbur dhe shumë tjera qyteti. Ka ardhur koha që ne të bëjmë një listë plot monumenteve të rëndësishme që të mbeten pjesë e dëshirave personale, opinioneve personale. 10 vjet më parë kur shapur debati për shëmbjen e piramidës, nuk e di apo më dëgjoni Elba. Po ju dëgjojmë. Për shëmbjen e piramidës, ish muzeut të Mbrojtjes, unë kam qenë personalisht pro shëmbjes saj. Nuk e mendoja një godinë që jepte në vlerë qytetit, ishte shkatëruar, rindërtimi i saj kërkonte miliona, por pati një numër shumë madh qytetarësh tjerë që kishin sensibilitet për ta ruajtur dhe ky debat u bë. Pra sot nuk do mbetemi në kuadrin e debatit. Dikush e pëlqen ta shëmbi se do teatr të ri, dikush jo. Ne do të mbetemi në hartimin e një liste për blerat me rëndësi të mëdha historike të ruajnë. E dyta, kjo nuk është dhe këtë e insistoj, sepse kam pasur një keq kuptim që 2 vjet më parë, kjo nuk është çështje aktorëve. Nuk vendosin aktorët, aktorët mund vendosin për godinën e tyre teatrit, për ankuptimin për sallën, por nuk mund vendosin për godinat e rëndësisë historike të qytetit. Për godinat historike të qytetit vendos gjithë qyteti. Pra nuk janë atributi aktorëve. Nuk mund aktorët tonë duam këtu sepse kjo është godina jonë. Ima është godinë e trashëgimisë kulturore të qytetit. Dërsa aktorët kanë drejtën e tyre normale të kërkojnë një teatr të ri kudo qoftë, të qendrës qytetit, në bulevardin e ri, diku aty mbrapa, po jo të shëmbet një godinë historike për ndërtuar godinë tre. Zoti Fevziu, megjithatë diskutimi i këtyre orëve të fundit nuk është krejtësisht edhe ngushtësisht i lidhur me ato mure të atij teatri kombëtar për cilin ju e thatë, por edhe zoti Ngjela paraprakisht se mund të kishte fare mirëfilli statusin e një muzeu që do të prezantonte edhe vlerat e trashëgiminë kulturore të këtij qyteti si një identitet. Por nga ana tjetër, shumë edhe në masën, në fakt, opinioni publik po e diskuton në mënyrën, se si u ndërhy, se si u shkua drejt këtij rezultati të imponuar. Nuk kujtë mënyra, sepse ky debat për mënyrën kthehet një debat politik dhe ne prandaj nuk arrim asnjëherë të ndërtojmë një listë gjatë. Debati politik do vazhdoj, nesër në mëngjes do harrojnë teatrin, do dalin një gjë tjetër, do vazhdoj një çështje tjetër, godina sillet më, rindërtohet me një godinë ndërtuar në vitin 1940 me debatin politik. Absolutisht jo, megjithatë apo më thoni se kjo është një kauzë radhës e cila do të përdoret politikisht edhe do të harrohet? Nuk po them kauzë radhës, unë po them, por politikisht mund të përdoret dhe është krejt e legjitime të përdoret politikisht nga dyja palët.
mund të jetë bërë dhe politikisht. Unë po them që shqetësimi i më i madh është trashëgimia kulturore e një qyteti. Sepse në qoftë se të shkojmë në debatin politik, nesër mund të vi rradha një godinë tjetër. Ka zona të rrugës Kavajës, ka zona të Kalas Tiranës, ka zona të Kodrës Kuqe, të cilat mund të vi rradha nesër. Para një javë u presh një godinë tjetër. Unë pyeta dhe më thanë që nuk ishte në listën e trashëgimisë kulturore, pra ishte hequr nga lista e trashëgimisë kulturore. Pyesni pse teatri është hequr nga lista e trashëgimisë kulturore. Pra duhet një listë të jetë publike, pastaj ka shumë gjëra tjera. Pra a duhet prishur tani? A është vendi në momentin më të mirë për të ndërmarrë këtë veprim? A duhet që Këshilli Bashkiak të vepronte me i vendim qarkullues të mos lidh? Ka një mijë debate tjera. Unë po shoh këtë mbështrimin e po e quaj trashëgimisë kulturore, nuk po hyn në një debat që ka një spektër 180 gradë. Po fokusohen te kjo sepse unë konsideroj një shqetësim për veten time këtë. Pra unë them, nëse debati nesër bien palët dhe dakord, dhe njëra palë thotë na falin pas e bëm gabim dhe pala tjetër thotë kthehet më teatri. Eri kthehet në një godinë që ka vënë gjurmë Tiranës për më shumë se një shekull. Mund dalësh sa duash vazhdosh debatin politik. Natyrisht palëve ju intereson tani debati politik. Po nesër ndodh një ngjarje tjetër, kthehemi te ngjarja rradhës dhe mbas kësaj vjen rradha një godinë tjetër, vjen rradha një institucioni tjetër. Pra problemi kryesor që po them është a mundet ne si çdo vend tjetër të kemi një listë plot, të mirë diskutuar, dhe që të reflektojë dhe gjithë po e quhet sensibilitetet publike për të ruajtur Shkodina mund të ruajë në qytet. Pastaj debati s'mbaron kur. Atëherë debat për duke shndruar te kjo listë dhe te kjo ide juaja, a besoni se mund të ketë refleksion për transparencë? Në qoftë se doni që ta shkatroni një gjë, politizoheni dhe polarizoheni atë. Kur unë shkruaj ta futa një foto nga momenti i rrëzimit të teatrit, duke thënë që iku dhe një pjesë e historisë të qytetit, duke pasur një sensibilitet personal. Pada mbi 1000 ca mesazhe, gjysma thoshin që duhet shëmbur diktatura, të futet në burgrama, gjysma tjetër thoshte për një godinë kartoni e bën ti gjithën këtë turp të kesh për shërben opozitës. Po e politizove kështu, harrohet godina dhe merren palët me njëra tjetrën. Nuk po e politizojmë asnjë në këtë moment, megjithatë a besoni se kjo mosbindje, kjo revolt, qoftë nga qytetarët apo nga Alianca, mund të shërbej për një transparencë nga nesër në vijim? Ju më thatë se kjo nuk mund të jetë një çështje e cila me imponim dhe fanatizëm mbrohet vetëm nga artistët, sepse natyrisht nuk u përket vetëm atyre, i përket gjithë qytetarëve. Kto janë dy gjëra që ecin paralel, protesta është gjë tjetër, aksioni politik është gjë tjetër. Kërkesa për të pasur një listë saktë dhe ligjet saktë është gjë tjetër. Domethënë këto janë gjitha. Unë po them që këtë moment gjëja më kryesore që mendoj unë, natyrisht unë mund mendoj gjëra tjera edhe për protestën, por tani po fokusohem te kjo, s'duhet iki, është që ne duhet kemi listat saktë. Çdo qytetar e di që këtu nuk tentohet hyet. Domethënë kjo gjë dorohet. Çfarë dorojmë ne nga ky qytet? Unë kam thënë edhe një herë tjetër, ky është një debat i gjerë. Unë nuk mendoj që qyteti prishet nga modernizimi i tij. Përkundrazi, nuk mendoj se prishet nga 4-5 kulla që mund të jenë ndërtuar në qytet, që mund të jenë më të mira se 60.000 ndërtime pa leje që kanë shkatëruar qytetin, që kanë zaptuar çdo hapësirë publike. Pra po them që të fokusohemi tek një gjë që të jetë ligjore dhe zyrtare që ta dimë të gjithë. Zoti Fevziu, duke qenë se keni kujtese dhe memorie historike nga ky qytet me cilin keni bashkëtuar dhe bashkëndjer prej vitesh, çfarë ka ngelur në memorien tuaj që u identifikon ndoshta vitet e hershme të rinisë në Tiranë, në kryeqytet? Ka shumë pak, po gjithsesi ka mbetur diçka. Do të thënë Tirana është ndërtuar rreth aksit bulevardit, i cili gjithsesi është një nga akset më monumentale, ndoshta një nga më të bukurit në Ballkan. Unë besoj që asnjë nga kryeqytetet ballkanike, edhe më të mëdha se Tirana, nuk ka një aksi ai që kemi ne nga universiteti deri te sheshi Skënderbej dhe akoma më tutje tek ish treni, më tutje po vazhdon bulevardi, kemi rrugën e Durrësit, rrugën e Kavajës. Pjesa tërësore e qytetit ka mbetur ajo që ka është, ajo që ka qenë nga ana urbane, por natyrisht ka shumë momente të rëndësishme që janë zhdukur. Në qoftë se më pyet sot, mund të them që kishte disa landmark që Tirana mund t'i kishte ruajtur edhe për hir, po e quaj të trashëgimisë edhe për historinë e saj. Dhe sot do kishin një vlerë shumë më të madhe se në momentin kur u prishin. Zoti Fevziu, unë ju falenderoj që na u bashkuat në këtë transmetim të sonte për të ndarë dy fjalët tuaja për teatrin kombëtar edhe me audiencën e A2CNN. Tjeni mirë, shëndet dhe suksese.